servilat, po përkrah patriotët. Mos i fut çubukut partisë. Jo, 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 kom drejt në fjalë. Mirë. Mos i fut në çubukun e partisë servilat, po qiti me votë hapur. Deputeti të jetë i detyruar një herë në 6 muaj të vijë të takojë elektoratin. Të jetë i detyruar të dije ça bëhet. Dhe një tjetër që më bën më bën shumë përshtypje. Na folë zoti Berisha, na ke folë gjithmonë. Ke vu në dukje të metat e zgjedhjet e vjedhjet. Dhe më del vetvetiu pyetja, ku është Evropa? Pse nuk shprehet qartë Evropa zgjedhje të papranueshme? Ku është Amerika mikja e madhe e jona? Si vetëm i uron popull shqiptar zgjedhjet thotë, po jo si u bon zgjedhjet. Po ku është kimja? Si në çdo institucion të drejtësisë, ajo i vendosi kryetarët, qoftë ke gjykata kushtetuese që e përdor Edi Rama si vegël, qoftë ke SHIK-u, ke i dreqi SPAK-u, të gjithë kryetarët i ka vu kimja! Pse nuk ndërhyn Amerika?